Zëdhënësia e Partisë Demokratike Ina Zhupa ka denoncuar vendimin e Bashkisë së Tiranës, e cila hoqi bonusin e bebeve prej 5.000 lekësh dhe zëvendësimin me një shport me produkte. Zhupa thotë se me fituesin e tenderit është vendosur që me 363 milion lekë të blien 9.000 shporta për 9.000 bebe të Tiranës, dhe nëse përpjestojmë vlerën e tenderit me vlerën e shportave, i bie që secila shport të ketë 4.000 lekë mall brenda. Ndodhemi këtu para maternitetit Koço Glozheni. Ky është një ndër 2 maternitetet publike që vinë në jetë bebet e qytetit të Tiranës. Kemi ardhur pikërisht tu sepse bebet që vinë në jetë që nga sot në këtë maternitet dhe në maternitetin tjetër, tashmë nuk do të përfitojnë bonusin e bebes prej 50.000 lekësh të vjetra, të cilën e akordonte që nga viti 2007 Bashkia e Tiranës, por me vendim të Këshillit Bashkiak do të marrin një shport me produkte që ka zgjedhur Bashkia e Tiranës për bebet e Tiranës. Pra pakesa kesh që u shkonte nënave të Tiranës nuk do t'ju shkoj më. Po çfarë është kjo sport? Problemi i parë i kësaj sporte është që me shpalljen e tenderit dhe fituesit të tenderit është vendosur që me një shumë prej 363 milion lekësh të blihen 9.000 shporta për 9.000 bebe të Tiranës. Me një llogari të thjeshtë, nëse përpjestojmë vlerën e tenderit me vlerën e shportave, i bie që secila sport të ketë 40.000 lekë të vjetra mall brenda për t'ia dhuruar bebeve të Tiranës. Pra ndërkohë që bonusi ishte 50.000 lekë, tashmë me produkte sikur t'i marrim të mirëqëna ato produkte në atë vlerë, do të marrin vetëm 40.000 lekë. Pra 10.000 lekë të vjetra, 1.000 lekë të reja, të hequra, që sa vim në jetë në maternitetin publik të Tiranës. Ky është problemi i parë i vendimarrjes që ka marrë Veliaj dhe Këshilli Bashkiak i Tiranës. Së dyti ka të bëjë me produktet që ka brenda shporta që është vendosur për t'u dhuruar bebeve dhe nënave të qytetit Tiranës. Kemi të bëjmë me një sport e cila është e njëjtë për të gjithë bebet që do të vinë në jetë në Tiranë. Kjo sport përmban produkte që nga shampo deri tek vaji dhe pelenat, të cilat me ulumtimin ton në treg, në rast se do t'i blesh me çmimin më të shtrenjtë që mund të gjesh në farmaci apo në market, duke u nisur nga kriteret që kanë vendosur vetë autorët e tenderit, nuk shkon më shumë se 32.000 lekë të vjetra. Pra ky është problemi i dytë. Dhe së treti, unë, si nënë e re, e di shumë mirë që nuk mund të gjenden 2 fëmijë që përdorin të njëjtat produkte dhe që kanë të njëjtën lëkurë dhe të njëjtat nevoja. Kështu janë edhe fëmijët e Tiranës. Ti nuk mund të bësh një sport të përbashkët për çdo fëmijë, ndërkohë që ato produkte nënat ndoshta nuk do t'i përdorin kurrë dhe do të jenë të padobishme për familjet e tyre. Ndërsa paraja kesh, 50.000 lekë që jepte Bashkia e Tiranës që prej vitit 2007, është një dobi sado e vogël që nëna mund ta përdori në shërbim të fëmijës së vet. Pra, e gjithë kjo vendimarrje është bërë vetëm e vetëm me qëllimin që nënat e fëmijëve banor të Tiranës të mos të përfitonin kesh ato pak para për të mbaruar një punë në rastin e mirëritjes dhe shëndetit të fëmijëve të tyre. Shporta nuk mund të jetë kurse zëvendësimi i parave kesh në xhepat e nënave të bebeve të Tiranës. Në emër të Partisë Demokratike, i bëj thirrje Erion Veliaj dhe Këshillit Bashkiak të Tiranës të rikthejë bonusin e bebeve për nënat e Tiranës dhe të shqyrtojë mundësinë që ky fond të rritet kesh për nënat e Tiranës dhe jo t'ju jepet një sport me produkte që ndoshta janë të padobishme në shumë raste, por për më tepër që nuk janë në vlerën që ishte bonusi bebeve. Pra janë minus 10.000 lekë të vjetra për çdo bebe të Tiranës. Ju falenderoj.